Shikues nderuara dhe ju adhurues të sportit në veçantë adhurues të sportit në Luftarake, ju përshëndesim nga Qendra Sportive së Historisë në Prizren, pikërisht nga salla e Mundjes dhe do të flasim për një mos të shkëlqyeshëm që ishte në kohën e tij dhe madje falë rezultateve të shumta kulminacionin e arrin me titullin e nën kampionit botëror në konkurrencën e veteranëve. Fjala është për Said Berishën, një as i madh i sportit të Prizrenit dhe të Kosovës. Dhe ne duke kujtuar asat e vjetër, motivojmë talentet e ri, pasi edhe trashëgimtarja e tij Adriatik Berisha po shkon pas hapave të babit dhe ndoshta pse jo me rezultate edhe më të mëdha. Pra, planmeja është Said Berisha. Said, përshëndetje dhe mirësevgjetje. Përshëndetje, faleminderit edhe ju që keni gjatë kohë me unë pak kohë për lidhje me jakushtu sportit Mundjes. Është një emision që ndihmohet nga Ministria e Kulturës së Ndërtimit dhe Sportit. Fjala është asat, kujtojmë asat e vjetër, motivohen talentet e ri. Kështu që do të shohim pastaj se si do të motivohen talentet pas këtij suksesi tuaj, edhe veçisht e përmendur që kemi edhe djalin tuaj. Por do të flasim më vonë. Fillimisht se është e rrugës, njohim shumë se është mos mundi se ata që janë në sportin luftarake, por vetëm na tregosh se cilat janë pillat e para të tua që kur ke filluar të merresh me sportin e Mundjes në garë të Pelivane? Me sportin e Mundjes, gjithsesi tash po ndërlidhemi me Mundjen popullore e Pelivana dhe Mundjen e tapetit, Mundjen e lirë. Unë me sportin e Mundjes e gëzoj një trashëgimi familje, do thotë jam një prez i cili edhe pak më herët kanë qenë 5 mundës popullore në familjen tonë. Unë jam i 6-ti me radhë që vinë, kam fillu prej moshës 9 dhe vjeqare më marrë me Mundjen, si fillim Mundjen popullore në familje. Pastaj në vitin 86-87 kam fillu me ardhë në palesën e Mundjes se Zahir Soroj në Prizren tu, kur kam fillu me klubin e Mundjes Prizren. Jemi këtu në salën e Mundjes, Salad El Berisha, një emër i njohur i Mundjes, por i Mundjes popullore, por që ashtu edhe një dëshmori kombit dhe meriton emri ti dhe vlatë ku pas të kështë edhe ti bashkëtarët e ti, por do të dimë atë e pjesa. Filluat më mirë në vitin 1986 në përmendat atëherë kur erë profesor Suleiman Shala një asë mirë me mundës shërmullor, po dhe një trener nga gjirin cilë dhe dorem shumë kampion të ishë Jugoslavis, ishë një gjenerat e ardhë e mundës. Po, unë atëherë kom fillu në vitin 86-87, më të nëjo periud të qenë, kom ardhë në palestën e Mundjes Prizren atëherë në Sezai Surroj, kompleksi këtu që i ka qenë. Prej fshatit, atëherë kom ardhë prej fshatit Leskovec, si i di, kom qenë po në klasën e 7 kom qenë, kom ardhë gjithat rrugë kom ardhë prej atje këtu, kam qenë shumë i mirë pritur prej shokëve të mi atëherë të Mundjes, kanë pritë shumë mirë si mund, si një sportist që dashtë shumë Mundjen. Edhe karriera ime ka vazhdu deri në atë kohën kur kanë një edhe masat e dhunshme në Kosovë, kur janë mbyllë të gjitha klubet, gjitha sportet prej regjimit të atërshme. E thashë që keni njësur atë hapët e parë nga eksperti Mundjes, po thajme që sësi se profesor Suleiman Shala, ishte një grup i jashtëzakonshëm, ishte ti aty, ishte një gjafti, isa Diku, Agroni, Isa Berisha, edhe Bernard Sallaj, e shumë disa mundës tjerë, ishte edhe kampion të jotin Kosovës, po të ishë Kosovës. A trene me trenerin tonë, tashma shumë të mirë njohë, Suleiman Shala, kemi pas një grup elitar të mundësve, të cilët edhe i përmende, Vlen të ceken, Isa Berisha, Zeki Gjemaj, Werner Sala, në gjatë bra një mundës i cili mund nuk do të kemi asim mundës së kuraj që ka qenë, pa i ndje fatkisisht, Agron Sula, Zeki Gjemaj, ka posë edhe shumë të tjerë, do shta mu i mimet edhe bërë, Gjarben Bedanica, Sadik Ferati, ka qenë edhe një mundës i mirë atërë në atë kohë, edhe normalisht i ka dhe rezultatet, për do më thoni kemi gjithë rezultatet, kemi pas kampion të Kosovës, të Jugoslavis, kampion evropion, pjesë marrëse në duelat evropiane, në botëror, të cilët më dihen gjithë ato. Edhe kjo është falë një punës të palotshme, të atëhershme të trenerit Suleiman Shala, ku edhe sot e kemi trenerin me një eksperiencë, një ekspert i cili
më vështirë se do të kemi njerëz të tillë të përkushtuar atë shumë në mendje. Ishte gjenata të kishët sukseset të jersë akoshme, dhe në vitin 90 ishte gjenata e rej, por me perspektiv të jersë akoshme. Fatkesisht, në edhe në vitet e 90-ta, kur regjimi i diktatorialin në Milosevicin dhe i Sabis, në largojnë nga palestrat, nga trushat e sportit, dhe u desh të vazhdojë sportit në një formjurët të një legat. Vitin 90-ta, ku e gjemë sejtë? Po, viteve 90-ta prapë në kam vazhduar sportin e mundjes në njërë ilegale këtu në pjesën rreth qendrës sportive me një podrum të Libanesis kemi stërvit një 6 mullë për një vit, kemi stërvit edhe aty u kuptum nga pushtusi atërë, kuptum se po ne veç po bëjmë aktivitete dhe aty nuk në lënë të qetë dhe jemi të rek atërë, plësisht mo jemi të rek, mirë po pas asoj, ne mundësit që ishim të largës, sidomos të largës të Suzë dhe pjesës madhe qytetit, prapë fillu me mundjen popullore, me mundjen e pelivonave, ku aktivitetin gjithë qështë i kemi mbajtë në të Suzë në shtëpin e Avdi Berishës edhe Gjevat Berishës, në dy lokacione të me bëjtë stëmbitje, dhe aktiviteti jonë i mundjes popullore i pelivonave ka vazhdu për sëri, ku prej viteve pasë largimit prej salave, një 5 vit ose 6, gjithë aktivitetin e pelivonave e kemi zhvillu pandi prej. Kështu. Dhe këto vite pas të disi ka vazhduar të dita e mundjes e një, mundjes popullore, që shuar të garat e pelivonave. Po, dhe jo kena qenë aktiv në të rrë. Gjithsesi kam qenë aktiv në të gjitha garat, kam qenë aktiv, të thotë, dhe nuk është një, nuk kemi ndërprej asë një moment, në gjdo fshat, ku do që e mbojtë, edhe në Vrinjë, edhe në zonën e Zhukës, ku ka posë të Livona për në organizu, ne gjithmonë kemi qenë aty, personalisht unë dhe shokët që i përmenda pak më jenë. Sukseset? Sukseset gjithsesi kanë qenë mira, kanë orë mundë sa mbreqit për ispre Macedonisë, mirë po ne në atë kohë ishim shumë pregaditur dhe ekipi jonë edhe unë vetë kemi qenë. Keni pasë do një problem me policinë e tërë, keni pasë do një tërpërje të varës, marim të i kje? Jo, organizimi ka qenë i prezentu, e kanë ditë që pashvillohet vetëm sport, ata kështu ka kuptu vetëm sport, nuk e kanë ditë qintarë, më këta sportisë do tjenë edhe pjesë marë të gjonave më të mëllat, të thotë si pjesë tartë ljufës, shumisa e mundësëve që kemi qenë i raqa me të susë dërëzën dhima, pastaj kemi vazhdu në pone ljufës edhe kemi qenë pjesë tartë të qëpës. Po, pra kena e viti me i vështjenë për po, popullin tonë, po, në historinë po, tonë të registruar, po në njësot, një kosë është me kënavis, në 99, kur bashkonë në ratë është të ishtë të Kosovës. Po, kontributi me i ka qenë brigadë? Në brigadën 125 në zonën e Pashtrit. Që nga fillimit deri në fund? Pre fillimit deri në fund, për fundim lufës, kam qenë. Ju kanë ndihmuar atër sportin për Livonit? Gjithsesi mu personalisht më ka ndihmu shumë, sepse kom qenë një stërvitën, një pregaditën, edhe në çdo përballë që kom qenë me forcat para ushtarakë militarë sërbe, poshtë i sërbe, gjithmonë kom qenë i pasfiduar në ta, dhe thotë gjithmonë kom qenë aktivë dhe sy apo, dhe thotë sport i mundjes më ka ndihmu shumë. Po. Krenarë që dhe qenë pjesë, dhe ne e shumë të kemi krenarë në ju, por pastaj, fatmirësisht, falë jush edhe forësën tjera, miqëve e lartë me tonë, NATO-s u shtirua Kosova dhe pilloj përsëri sportin. Përsëri, sa i të në gjenë në një profesion nga në të mëkëm duke njëra, po? Kom qenë, po, në forësat e rendit, në Ministrinë e Punëve të Mreqmesh, në zonën operative të Pashtrikë, ku... Edhe pastaj, përësi? Po, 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 pastaj kom qenë një kohë dhe në gardën e Kosovës, në brand trupave të MK-s në gardë, kontarë, dhe thot, të trupave të Kosovës, të MK-s, pas taj kom vazhdu edhe në, pas në prejës aty, kom vazhdu në polici. Polici, ku jene nësë të sajtë? Po, po. Me njerë pas tutës, në kras këti aktiviteti, ju nuk e ndërprejt mundjet, vazhduat për sërë mundjet, edhe me gara të pelima. Po, po, bashkë me këta shokët e mi, kemi, jemi organizu dhe kemi formu klubin e mundjes Prizreni, me gjithë strukturat, me kryesinë e të gjithë ato, kemi pasë mbështetjen atër edhe prej njerëzve tonë, prej edhe prej kuvendit komunal atër sa ka, që gjithë kemi pasë mbështetje, prej edhe pjatën e vetë, kemi pasë një kryesit mirë, kemi pasë kryetarin i klubit,
mos ta lënë pa përmend zotërin Mustafa Çona, na ka mbështetur atëherë si zakonisht ai, edhe më herët ka qenë kryetar. Kështu që kemi vazhduar hap pas hapi deri në momentin kur u kthye edhe treneri jonë, Sulejman Shala, pas një kohë jo shumë të gjatë. Po, ishte në mërgim Xhevani, u kthye ai dhe pastaj ka fillu punën, ja kemi delegu punën të trenerit. Ishtë një dora pas ta që në zhvilluar në masovike të pelironave në stadion Bajban që ishin një numër të madhë, ju ishtë të aty në qendër të vëmendjes në gjithë dora një marë pjesë, ma dje me shumë sukses. Po, pasi që isha unë i pregaditur, si mund së fillova bukur mirë mu pregadit edhe prapë e kërkon të rrethi edhe qyteti, jo në që unë të jem aktiv edhe u dështë edhe për një kohë mu marë me mundin e Pelivona dhe kështu që dieta jo që kam qenë mundës e dinë dhe të tjerët jam mundu më gjithë me dhe më baksimume edhe vendet e para si zakonisht. Këto vendet e para, kjoj aktivitet përgatitja mirë fizike pavarësisht moshës vazhdon edhe në një aktivitet jetën tërkomtar që jo vetëm juve që për kënavë për që të more pjesë në kampionat botëror për veteranë. Po, duke ju falemnderu trenerit Spik Sport, Sulejman Shala, i cili me kohë më prezentoi kampionatin botëror që atëherë u mbajte në Tiranë, ishte i caktuar që të bëhet trener në Tiranë. Një kohë, një vit e gjysmë më herët, unë veç e kam pas një uri për kampionatin botëror dhe treneri tha çeko ti botërorin, synimet e tu kanë qenë me qenë një mundës në marrë pjesë në olimpiadën botëror, tash marrë fund të karë, edhe pse në këtë moshë ma madhore, pak ma i moshumë, e kini mundësi në botëror në marrë pjesë, atër une me shumë seriositet, ju më përkushtu ndo njerë dyerë në ditë, ndo njerë trierë në ditë, kur këm pas kote lirë, këm pas tërditë, edhe pas taj rezultatin nuk kam u, ju më shtëllis me medalje të argjent i dyti i botës. Do më hongër në kampion i botës. Kampion i botës në verzion i na. Në verzion i na. Verzion i a, do këtot janë grupë mosha 35-40 vjeqë. Unë atërë kam qenë 37 vjeqarë. 37 vjeqarë. Unë aty kur e thotë më herët që edhe mundësit aktiv ka marrë njësë. Aty mundësit aktiv, pas taj unë edhe mas botërorit ku mujtë me qenë aktiv edhe në botërorit tjera edhe me mosha seniorëve edhe ku do, ku mujtë në olimpiat, ku do, me pas mundësi, me pas zhvillu normë. Edhe nuk më ka pengua jo, pëse ka qenë... Kishtë të lufta me mundësit ndërkëmëtarë në këtë kamerë më të rëmësirit, mundësit së dhe ka qenë pak më interesantë. Po për mu ka qenë me veçonë të gjitha të mundësit ishin me rezultate të ndryshme ndërkëmëtarë, vetëm unë isha me rezultate të Kosovës dhe të Jugoslavis, edhe ka qenë lufta me Rusin, ishte kënaqësia, ishte luftë vërtet e fort, edhe... Ajo Rusi nuk bënte, s'ka mujtë kur gjombe bënte unë. E ko mujtë 2 runda, 6-0, 7-0. Lypke nga treneri vetë me kërku qka s'ku mujtë bënte kur gjombe. Pastaj, kur o kry ndeshja gjitha jo, i treneri ti edhe ishte një mundës, tha ku ka ushtru për para, i tregove që ka ushtru në ish Jugoslavia, ka ushtru në ish Jugoslavia. Po, thash një 10 vite ka ushtru atë në ish Jugoslavia. Dhe të për, edhe i tha ku qenë ka shkolla jo në mundjes, ko ka problem me këto mundesh. Pastaj në atë grupë moshë, në atë kategori ku isha unë dhe u bona faktor të referë të tjerët, isha mo mundës që nuk e kishin ajtëse i Kosovës dhe mujë me bërë qdo qohë. Se të mundës atë qërë tonë, të fatkecisht humbën aty, nuk mundër me bërë ndër një rezultat, edhe tash ata mendoni se dhe unë e jo si këta të tjerët. Po unë i kisha pregatit një vit e gjysë për botërorë, isha shumë i pregatitur, isha i pregatitur atë shumë sa që nuk mu i ke me ndonë as zonë. Se isha shumë i prega, po ta mërë shumë serios edhe i pregaditur që edhe të tjerë me mjë tregu se kështu duhet me pregadit, duhet me mërë serios, por në fort asërët me mbi këshyre treneri, si në moshërë. Treneri, gjdo servitje ma ka përcilë, më ka kështu rëndësi sukrë me qenë në moshën kur jetë për majri. Më ka kështu rëndësi të veçonë, pëse e ka ditë, ka pas besim të unë se unë e mërë serios punën, stërvitjen, punën edhe kështu që suksesi nuk ka punë. Për finalën pak, si ishte ndeshme? Për finalën jam ndeshme me një mundës turkë, me një mundës turkë, aty u po potërisht, u po edhe se turqit edhe rusët bëjshin nga cili shtetë për merë ma shumë medalje të ardha. Edhe unë finale drejtë ma kanë marë luftën kështu ata me jonë mënyrë të regullë,
ma bon ndeshje ishin referat ai turka ti ti turka ti organizuan vetëm vetëm me mund mas gjithasaj mas andaj kur u përfundua çdo gjë turki ishte në federat botës aty i moshum i mund me rezultate tha ke qenë mundsi më i mirë në kampionat botror thash pse sa asnjë ndeshje nuk e ul karrik kënde thot çun e ke qenë me shumë kondicion edhe na vjen keq ta kemi marrë ndeshjen sepse është një pyetje Turqia edhe dhe dush me kuptu. Ta kemi marrë tha na ndeshjen, ti tha për ndryshe ke bujt me qenë edhe kampionit. Po, kampionit së të shqipë. Me të bëshë po më erët dueli më interesant ke pas shumë dueli të Pelivanove. Edhe kanë qenë në një shikë shumë jarëzakonisht të madhe ke pas edhe për kraje, pas i gjithë vrinje e ka tradit sportin e Pelivanove. Cilat dueli ishe veshu, cilat turne ishe veshu? Në qovë se veqoj me mundësat dorë të Kosovës, ka qenë ai dueli pak i nxehtë edhe interesant, ka qenë me atë Pelivonin me Gazi. Gazi është i Joçës, atë Republika kishte 2-3 njerëz, ai ka qenë një turnir i mirë i organizuar dhe ajo ka qenë pak e veçantë, mirë po pak me fatkeqësi se ai u lëndu dhe unë nuk e kam ditë vetin mirë atë, se u lëndu shumë, ishte shumë i rrezikuar si sportist. Edhe aty unë e kom di pak vetin keq, pse ndodhi ajo, se ishte shumë rrezik. Aty tani ka qenë tereni nxehtë, publika pak e nxehtë, ajo mu ka doku që ka qenë një luftë, një ndeshje interesante përmes neve në mesveti. Për ndryshe me mundësat të tjerë, me mundësat Shqipërisë, ka qenë një mundës, ishë mundës të lutë Fimeshka i nëllë qëkarë, me to ka qenë gërë shumë interesante, ata kanë prunë për me mundë mu, për me mundë, nuk ka pas mundësia me mundë mu atërë. Bile aje kishë pas edhe një vajzë të vogën aty, të kërë e kom shti për fundi një gurë në kryvim kërë. Refer ka qenë një djali janë që si jemi ishë mundës popullor, tha në shojë, tha në lejë. Atëherë Bile ju dini ka qenë një gazetë dy mundësa shqiptare, ndonë ndeshjen përgjysë, ndonë edhe shpërblimet përgjysë. E lirova se mërë këtë që ishte edhe maj më shumë, edhe ajo ka qenë interesant. Masa dhe kanë qenë mundësa pelivonat e Maqedonisë me gjithat elitin e vjetër që kanë qenë pelivonat matë më shumë. Ka 5-6 vjetë, ata kanë qenë shumë pelivonat mirë, mund nga rëmë me brezi matë vjetër të njëve dhe mundesh. Një gjo që shumicin e ndeshjeve të njëve edhe i komujnë, ka mund dhe njën e beqenë barës, se në pelivonat mujnë edhe barës kanë jetë, në pelivonat po, me ndarën edhe barës. Por shumicin e ndeshjeve i komujnë unë, ata kanë qenë, kom qenë i pandarëshëm atë po, kom qenë shumë i pregatitun edhe kështu që edhe ata vetë ka thonë, me ato është shumë problem në mundesh, me pas ndeshje në mundesh. Vazhdova pas taj edhe pak si trajner në klubin e mundesh Gjevat Berisha dhe Prezene, po? Po, në klubin Gjevat Berisha, po është në klubin Gjevat Berisha, po fillu një kohë si trajner, e kemi formu klubin Gjevat Berisha pashë më shumë, një atë 3 vitë e komponu aty si trajner, e kemi formu një ekip të të rive, pas taj me kohën, atje punon shumë një onë. Ben Bellanisa me një mundësën tjerë, pas taj në kërkesën e trenerit Sule Moshala, po marrë në klubin AMB, ku jam si zavens trener, ndimës trener, kur ka nevojnë do njerë, për ndryshe trenerit nuk po do mundon liqë, po punon në stop, unë jam i gënaqën me punën e ti që tash edhe një gjenerat shumë të mirë ato e nxerë me mundësa, kështu, kur ka nevojë ndonjëherë vimë në po, pesha që i gati kurs po ka nevojë. Përmendë këtë gjeneratën e re, dhe pikrisht ashtu u desha rëndë të ndalë, në rubrika është pa kujtoj masët e vjetër, këtuam trajnere me gjithë ju e në të ti konkretisht, që të motivuar sa më shumë talentet e rinjë të arrinë rezultate të uajet, për pëse jo dhe më shumë. Në këtë aspekt është njëri për tyra atletiki ka dhe talentat e tjerë, për është atletiki, përmendje atletiki si mundës e një, për dhe si pasarës e një. Sa mund të jetë e i mosë të arrinë zë dhe të juja, për të t'ju kalenë, pëse jo? Dëshjera e mosë të një? Po, unë si fëminja, nuk ka qenë i vogël, nuk kom mendu që dhe ta qesë në mundje, dhe ta futës në mundje atletikun, sepse është një djallë, e po një djallë, dhe mundja është sportiron, jo dini dhe vetë. Mirë po, në ndërko, ajë kësi vogër ka fillu me shiku fotografit e mija, ka i kom, edhe gjithmonë e shisha në sutë të ti se ti qka dhe të rjenë. Pastaj edhe
Pa, përmet trenerin, Sulej Mashala, dhe ju mundësat e mi, dhe të gjitha keni ushtru, keni qenë mirë, fëmijët e ju, asë njëni nuk i bini mundje. Dhe të rikë mundë drejtu mu, definitivisht në një stërvitje, thash unë dhe thash ka mundu me brunga të rati, kemë gjallin temë në mundje, thash nuk e besoj, thash që kemë me brunga, thash më keni pak, më keni zhgënyu, thash kretë keni djeme, kreni asë njëni, nuk po përna bin, thash fëmijë të tjera, në regullë që po bin të tjera, por edhe ju, thash u dashme nga ju dhe njëni me brunga, fëmijë t'juj. Unë atë rati, këmë këmë fillu me brunga në parashkollorë, ka qenë këtu në salë, këmë fillu me brunga parashkollorë në salë, këtu poshtë, kemi qenë salë tjetë, të qendra madhe, edhe këtu, edhe pa ta vrejt që i ka interesin. Edhe pas taj ka fillu, apat e pari ka marrë këtu, të shiku mund sa trenerin në sytë, edhe ne tani, edhe unë e kam qenë këtu, bashkë i kom dimu dhe njerë. Edhe pia saj tani, kur ka fillu, më në klasën e parë, me njerë ka fillu me ardhë në mundje, ka fillu këtu me trenerin Sulej Mashala, kanë qenë edhe njëmës tjerë, pas e këtu profata djemë tjerë, që ishin mund sa këtir, ndo njerë më ndimu. Edhe pia te nuk më ndërprejja, 2 vite e karë në stop këtu. Pas taj, kur është formu klubi, Gjevat Berisha, Adratikin e këmë bajtë atje unë, së dhe nga qëpis e këmë bajtë në stërvitje një kohë. Sa këmë pas mundësi me ato mundësit e mija? Sot është njerë në mosur më të mija në kategorijë? Po, po, tash pa mendu ato sa djali e, më po frasë si trener, po frasë si sportist, është Adratikin është me mundësa dhe më të mirë, jo vetëm Kosovë, po edhe në trojët qiptare, në është edhe në Balkon. Po është për mundësa dhe më të mirë. Ka dhe mundësa tjerë si rambut Adratikë, të përmenim nësa që të motivohen në ta pas rezultatë? Po, i kemi tash tre vlazën, jonë Aruni, është Avdyr Ramoni, edhe Jahja, jonë fëmijë të një familjes shumë të mirë këtu në Prizren. Edhe ata ushtrojnë regullisht, e kemi e rëndë flugën, është mundës shumë i mirë, mundës i orë, që ushtrojnë këtu, po bon për klubin Gjevat Berisha, bon mundi edhe pak, në edhe një kohë. Edhe kemi edhe mundësa të tjerë, që po vinë, kemi shumë kemi, po këta e në matë të dalumit, edhe kështu që jonë në rrugë të mbohë. Pak në egzonin në olimpiadë, shpesoni që do të marrin shumë shpetë, pjesë medaljet olimpike dhe të kemi medalje në kampionatet evropiane botërore dhe... Fatkesisht, për egzonin kemi pasë një prej mundësave që nuk pak e bëjnë me linë, mos i egzonin, një mundës shumë cilësorë, një mundës i cili që ose kemi pasë 10-20 të mirë, a i ka qenë pimat mirë e pini 10. Mërë disë e do më tunë, disë e në përgara, nuk ishte fatë, të thotë, egzonin për ndeshjet e para i mundë ke kampion të botës, kampion të olimpik, dikuri, na si popullë, si komë, të është edhe i pafuqishën me dova shumë për me qumë më përpara. Egzoni ka qenë mundës shumë i mirë, mirë po në disa gora ka qenë edhe i tomë tunë. Po, për tyre të rinjëve, pritët si Egzoni, si Sulej Mashala dhe ka pasë një shumë zlali? Po. Ju keni pasë rëtate? Po, të është për të rive, e kemi edhe një mundës me dhe më barës pa e përmenë plënit për ty që është. Ushtronë të mundës i Suarekës, jetronë Suarekë, ushtronë për një mundës shumë i mirë, po një perspektive mirë, Adratiku është në premtonë, ma të tjepë, besënë, shpesënë, mendimën ti me mendimën të klubit të trenerit, edhe këta djemë që i përmenda Shqipkovica, Abdyr Ramoni, po Jahja dhe vlojti tre në ata që ushtronë, Eron Flukaj, po na vinë edhe të tjerë, në mundësa që po dalonë të tjemë të mirë, po vinë këtu. Kështu që unë e shpesoj këta që i përmenda, këta në të armën, kanë mundësi dhe mund me nazavecune me medalje, me nëndëru me medalje në tërkontarë, si në Evropë, në Balkone, në botë, ku do që do të mërën aktivitetit. Shpesoj, sajtë, panë vejtë shumë për këtë bashkëbisedim, të prepsoj për gjitha ato angazhime tuaja edhe në sportet dhe jashtë sportet me luft, edhe në punën e përgjithshme të Prishtinës, ku është një punë mjaftë e vështirë dhe se në maskone fundet këri fillu të marrë në një javë datër e matëmarët e popër pasurin gjarëve që kam dorë, urojmë të jeni të suksesu në punën tuaj, të keni shëndet dhe të keni suksesu në punën e trajnerit dhe të ndihoni mundësit të rinë. Faleminderit. Faleminderit edhe nga ju që keni gjithë kohë, së pari edhe dëshirë, vullnet me në intervistu,
që pesem që në të ardhmen do të kemi rezultate edhe më të mëdha prej mundjes e prej pelivonëve të gjithëve ata që e dojnë sportin e mundjes, edhe sportet e tjera. Faleminderit. Faleminderit, me respekt. Faleminderit shumë.